Zonja dhe zotëri, mirë mbrëma. Pas pak në revistën televizive do të ndiqni apeli i gjykatës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit rrezon kërkesën e ish-ministrit Arben Ametaj për heqjen e bllokimit nga banesat në pronësi të ish-partneres dhe bashkëshortes. Pronat mbeten në sekuestër. SPAK dërgon për shqyrtim në gjykatën e lartë komisionerin e vettingut Atleta Çiftja. Komisioneri akuzohet për falsifikim dhe deklarim të rrem të pasurisë. Personat që kanë të ardhura bruto mujore 200.000 lekë më tepër kanë dhe 4 ditë kohë të bëjnë deklarimin. Në këto listë përfshihen edhe ata që janë të dypunësuar. Pas datës 2 maj nisin penalitetet. Tre avion rus janë gjurmuar duke e kaluar në hapësirën bidetin Baltik. Hapësira patrullohet nga NATO dhe ka qenë trupat gjerman që kanë identifikuar avionet të cilët i kishin motorët e fikur. Washingtoni ndalon shitjen e armëve duke u bërë shteti 10 që merr këtë vendim. Sipas shtëpisë së bardhë, vendimi ka ardhur sipas rritjes së krimeve të shkaktuara nga armët dhe për të patur një shtet më të sigurt. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas sigurisë. Jemi tani më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Vrasja e biznesmenit Ardiani Kulej në Shëngjin sipas policisë ka ndodhur për motive gjakmarrje me ekzekutorin një shtetas portugez. Policia ka identifikuar 6 personat që vepruan së bashku në vrasjen e 51 veçarit. Vrasje për motive gjakmarje e kryer në formën e një grupi të strukturuar kriminale, klasifikon policia e shtetit ekzekutimin e biznesmenit Ardiani Kulej, më 19 prill brenda lokalit të tij në Shëngjin. 7 ditë pas vrasjes, policia ka identifikuar si ekzekutor të 51 vjeçarit një shtetas portugez, ndërsa pjesë e grupit që ndihmoi në vrasje ishte një shqiptar me nën shtetësi britanike, si dhe 4 shtetas të tjerë britanik. Nga hetimet e kryer nga grupi i hetimuar, konkludojmë të jemi para një organizimi lidhën në kuadrën një grupi strukturuar kriminal, pasi kemi të bëjmë me shtetas totalisht huaj, cilët hyrë në kuadrën e vizitorëve të teritorit Republikës Shqipërisë, ka të bëjmë me vrasje me paramendim për çështje gjakmarrje. Jemi 100% të bindur në lidhje me përcaktimin e ekzekutorit, i cili është shtetas portugez, për cilën sigurohen të gjitha provat shkencore të pakundërshtuara në lidhje me autorsinë. Nga prokuroria, pra gjykata e shkallës së parë lehtë dhe gjykata e shkallës së parë lehtë janë caktuar masat e sigurisë për 6 shtetas të cilët si autor të dëshuar të vrasjes së shtetasit 51 vjeçar Ardian Mikulej. Për veprën penale vrasje për motive gjakmarrje e kryer në formën e grupit strukturuar kriminal, kryer në veprë penale nga organizatat kriminale të grupit strukturuar kriminal, dhe mbajtja pa leje dhe provimi të armëve, armës shkurtëse dhe municioneve të lufteve. Pas vrasjes së biznesmenit, 6 personat me masë sigurie nga gjykata e Lezhës kanë arritur të largohen nga territori shqiptar. Kemi qenë në kohë reale në momentin e marrjes së njoftimit dhe të reagimit. Jemi në bashkëpunim të ngushtë me partnerët tanë në kuadrin edhe grupeve hetimore të përbashkëta dhe mendojmë që jemi në gjenitetet e sakta të gjithë secilit prej tyre të implikuar këtë gjë. Në funksion të hetimeve janë sekuestruar gëzhoja arme zjarri, një predh, një letër njoftim, një celular, si dhe prova të tjera biologjike dhe materiale filmike. Mësohet se policia ka gjetur në një banesë të braktisur në zonën e Gjadrit disa sende që dyshohet se i përkasin ekzekutorit, ndërsa të vënë në ndjekje të lëvizjes së motorrit të përdorur në vrasje, u zbulua se ai ishte blerë nga një vajzë në Shkodër. Apeli i gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka rrëzuar pretendimet e ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj lidhur me sekuestrimin e 2 vilave në emër të ish gruas dhe bashkëtuese së tij. Shkalla e dytë e gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar rrëzoi të mërkurën kërkesën e ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj për heqjen e sekuestros ndaj 2 vilave të ish gruas dhe bashkëtuese së tij. Vilat janë në Hamallaj dhe në Palas dhe me vendimin e fundit të marrë nga gjyqtari Dimitër Lara do të vijojnë të mbeten të sekuestruara. Pala ankuese pretendoi se në kontrollin dhe sekuestrën e vilës në Hamallaj është shkelur ligji, ndërkohë që vila në Palas nuk ishte fare në pronësi të ish gruas së Ahmetajt, Albina Mançka,
Shoqa, por të shoqes së saj. Ankimimi në apel erdhi pasi u rrëzua fillimisht nga gjykata e shkallës së parë. Ameta e konsideron të paligjshëm kontrollin e banisave, pasi sipas tij duhet të merrë leje për kontrollin në vil, pasi aty jeton ai dhe ka statusin e deputetit. Ameta është nën hetim nga struktura e posaçme antikorrupsion për 4 akuza, shpërdorim detyre, korrupsion, pastrim parash dhe përfitim të paligjshëm të interesave. Gjatë kontrollit e vila në zonën e Hamallajt, u sekuestruan 30.000 euro dhe një sër dokumentesh. Komisioneri Vetingu dhe Tleda Çiftja do të përballet me SPAK në gjykatën e lartë, ndonse ajo u shpallë pafajshme në dy shkallët e GKK-s, SPAK bëri rekurs në gjykatën e lartë. Struktura e posaçme antikorrupsion dërgoi këtë të mërkur në gjykatën e lartë dosjen e Tleda Çiftes, antares së Vetingut, pasi ja akuzon atë për falsifikim dokumentesh dhe deklarim të rrim pasurie. Ky hap i SPAK vjen pas shpalljes të pafajshme të Çiftes nga shkalla e parë dhe e dytë e gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Në gjykatën e lartë, çështja do të drejtohet nga Sander Simoni, ku SPAK në GKK kërkoi dënimin e Çiftes me 1 vit e 6 muaj për të dyja veprat penale dhe për shkak të gjykimit të shkurtuar, uljen e 1/3 të dënimit, me mas përfundimtare 1 vit burgim, duke e konvertuar këtë dënim me vendosjen e saj në shërbim prove për 2 vite. Sipas SPAK, Tleda Çiftja në deklaratën e vitit 2017 ka kryer deklarim të rrim të pasurisë për një apartament, 2 parcela tokë ar dhe marrjen e një kredije. Kryetari i Partisë Socialiste një herë është kryeministri i vendit Edi Rama e cilësoi 14 majin si ditën kur qytetarët do të vendosin për bashkëpunimin e tyre me qeverinë. 14 maj është dita që do të shënjoj bashkëpunimin e qytetarëve me qeverinë. Kështu u shpreh kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri Edi Rama për rezultatin që pritet në zgjedhjet lokale të 14 majit, kur shqiptarët do të votojnë për kryetarët e bashkive. Pavarësisht se këto janë zgjedhje vendore, në 14 maj do të vendoset fuqia e bashkëpunimit mes qeverisë qendrore dhe qeverive vendore, do të vendoset aftësia materializuese e shumë planeve që ne kemi për të gjitha bashkitë dhe patjetër këto zgjedhje kanë një komponentë tjetër që nuk mund ta anashkalojmë dhe askush nuk mund ta fshehë që në 14 maj njerëzit duhet absolutisht të qëndrojnë në krahun e durt historisë. Kryeministri Rama vlerësoi se fushata e këtyre zgjedhjeve është më e mira e realizuar deri më sot. Ai tha se një vot për kandidatët e atyre që ai quajti non grata do të jetë vot kundër aleatëve strategjik të vendit. Njerëzit do të ndahen nga këta, sepse nuk është puna e një njeriu dy njerëzve, është puna e një fryme, është puna e një mënyre të bërit politikës, është puna e një historie të dhimbshme që duhet patjetër të ndëshkohet nga shqiptarët dhe ndëshkohet. Kryeministri artikuloi një tjetër ambicie të qeverisë që drejton, duke theksuar se paga minimale deri në 2030-ën do të bëhet 60.000 lekë. Jemi në 40.000 lekë dhe brenda 2025-s duam të shkojmë në 45.000 lekë. Por ambicia jon është që më shpejt se vonë të arrim 60.000 lekë pagë minimale, kur thuaj se kemi dyfishuar të ardhur për frym nga 3.300 euro që i kishim kur e nisëm të rrugëtim në 6.400 euro, por ambicia jonë është që pa tjetër të prekim 10.000 eurot në rrugën drejt Shqipërisë 2030. Edi Rama komunikoi me mediat pas përfundimit të mbledhjes së kryesisë socialiste, ku analizua ecuria e drejtanishme e fushatës zgjedhore. Në takimet e zhvilluara në Kolcyr dhe Kamës, kryetari i komanduar i Partisë Demokratike Ali Beaj tha se partia që drejton është në fazë reflektimi dhe se pas 14 majit kjo forcë politike do të hyjë në procesin e zgjedhjeve të brendshme. Në takimet elektorale, kryetari komanduar i Partisë Demokratike Enkelit Ali Beaj tha se partia që drejton, e cila është sipas tij e demokratëve të vërtet prej më shumë se një viti, është në sulm. Ali Beaj përfshiu si pjesë të sulmit edhe ish kryeministin Berisha duke nënvizuar se akuzat e tij janë pjesë e reflektimit që demokratët duhet të bëjnë brenda vetes. Partia Demokratike deri para pak kohësh nuk jepte shpresë. Nuk shifnin, nuk kishin besim tek ne. Dhe kjo është një arsye që ne të djathtët do duhet ta shohim brenda vetes. Të s'kemi qenë asnjëherë ideologjikisht të qartë të pastër. E pra ky është synimi i dytë. Të ngrem këtu në Shqipëri të djathtën
Ali Bejaj u shpreh shpresë plot për rezultatet e kandidatëve që kanë hyrë në garën e 14 maj, duke i konsideruar ata model të së nesërmes në shërbimin ndaj qytetarëve. Tu tregojmë se si ne të djathët real, jo vetëm marrim besimin, por tu tregojmë dhe se si qeveriset, pa vjedhur. Ish kryeministri Sali Berisha ftoi sot qytetarët të denoncojnë çdo akt dhune dhe presioni që i bëhet për çështjen e votës. Ai reagoi dhe ndaj deklaratës së kryeministrit Rama për çështjen e bashkëpunimit me kandidatët e koalicionit Bashk Fitojmë në rast fitore në zgjedhje. Ish kryeministri Sali Berisha reagoi pas deklaratave të kryeministit Edi Rama për çështjen e bashkëpunimit të qeverisë me kandidatët e koalicionit Bashk Fitojmë në rast fitore të tyre në zgjedhje. Në këtë rast po thot vërtetën se pas 14 majt nuk do t'i mbetet kohë Rams të bashkëpunoj me njëri përveç se të dorëzoj pushtetin dhe të shkojnë punë të ti. Ish kryeministri ka dënuar edhe dhunën që ushtrua ndaj punojës i Dalipa në një institucion në Patos pasi ai sipas Berishës kishte refuzuar paraqitjen e listës së votuesve. Denoj me ashpërsinë më të madhe krimin e shëmtuar të Petrit Plumbit, drejtorit të nërmarjes komunale të bashkisë Patos ndaj punojësit Bato Dalipaj. Ky është një akt jashtëzakonisht i rëndë, një dëshmi flagrante e përdorimit të makinerisë shtetërore si makineri dhune, terrori ndaj qytetarëve dhe votës tyre të lirë. Vetëm 4 ditë kanë mbetur nga afati fundit ligjori i plotësimit të deklaratës individuale vjetore të ardhurave. Këtë detyrim kanë të gjithë ata që gjatë vitit të kaluar kanë marrë pak bruto vjetore më shumë se 2 milion lekë apo dhe ata që janë të dypunësuar. Të gjithë punësuarit që gjatë vitit 2022 janë paguar me pak bruto mbi 2 milion lekë, apo të gjithë ata që kanë qenë të dypunësuar pavarësisht periudhës së dypunësimit gjatë një viti, duhet plotësojnë deklaratën DIVA ose deklaratën individuale vjetore të ardhurave. Sipas ligjit, data 30 prill është afati fundit për deklarimin e pagesës për tatimin mbi të ardhurat personale me deklaratën individuale vjetore të ardhurave, të quajtur DIVA 2022. Lajmi konfirmohet nga drejtori i përgjithshme tatimeve, e cila rekujton individet rezident dhe jo rezident që gjatë vitit 2022 kanë pak vjetore bruto mbi 2 milion lekë, apo ata të cilët janë të dypunësuar, të paktën për një periudhë tatimore brenda vitit, të plotësojnë deklaratën individuale vjetore të ardhurave si detyrim ligjor i individit subjekti deklarimit. Sipas drejtorisë përgjithshme tatimeve, nuk janë deklarues të deklaratës individuale vjetore të ardhurave DIVA, kategoria i vetpunësuar me të gjitha kategoritë të vetpunësuarit dhe i punësuar në një subjekt, person fizik apo juridik, në të cilin përfiton të ardhurat nga pagat dhe shpërblimet në lidhje me marrëdhëniet e punës, pasi kategoria e vetpunësuar ka detyrim vetëm pagesën e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore dhe ka të përcaktuar në listë pagesë vlerën 0 në rubrikën paga bruto, sqaron drejtoria e përgjithshme tatimeve. Deklarata DIVA 2022 gjenerohet e paraplotësuar automatikisht me të dhënat e të ardhurave vjetore bruto nga pagat apo shpërblimet nga marrëdhëniet e punësimit për individët, si dhe me përllogaritjen e tatimit mbi të ardhurat nga punësimi. Rubrikat e sipër përmendura, megjithëse gjenerohen të paraplotësuara, do të vijojnë të jenë fusha të lira dhe të ndryshueshme në mënyrë që deklaruesi të ketë mundësi të verifikojë dhe ndryshojë ato. Gjithashtu, fusha e paraplotësuar do të jetë dhe vlera e paguar gjatë vitit për sa i takon tatimit mbi të ardhurat nga punësimi. Deklarimi i ardhurave, përveç se është detyrim ligjor i çdo individi subjekti i deklarimit, është edhe një garanci më shumë lidhur me justifikimin e pasurisë së tij. Sipas llogaritjeve të bëra nga Radio Televizioni Shqiptar, janë në rreth 74.000 individ subjekte deklarues. 16.732 janë individ me të ardhurat mbi 2 milion lekë dhe 57.297 njerëz janë të dypunësuar. Mjekët e rinë specializant pa kontratë kanë marrë kështu një ofertë nga Ministria e Shëndetësisë që të punsojë në sistemin shëndetësor publik, ku ka nevojë vendi. Mjekët specializant që përfundojnë këtë vit ciklin e studimeve dhe nuk kanë një kontratë me Ministrinë e Shëndetësisë do të mund ta lidhin atë duke i shërbyer nevojave që ka sistemi shëndetësor publik nga veriu në jug. Ajo që unë do t'ju ftoj është pikërisht që secili prej jush jetë i hapur në kërkesat që ka, në alternativat që parashtron, ne kemi shumë opsione, të cilat sigurisht do të ndiqen gjithë procedurat për rekrutimin dhe për punësimin tuaj, por gjëja që unë doja t'ju thoja është që ne jemi të hapur dhe ju mirëpresim me krahat hapur që ju të atashoheni në sistemin tonë shëndetësor publik. Ministre e Shëndetësisë u ka folur specializantëve të rinj investimet e prekshme në spitale dhe poliklinika, ndërsa u ka kujtuar edhe rritjen e pagave në sektorin e shëndetësisë. Ne kemi
shumë mundësira për t'ju ofruar. Ju a thash edhe më parë që rritja e pagave për mjekët specialist me 50.000 lekë të reja në muaj është vërtet një mbështetje e cila rrit dinjitetin e profesionistëve dhe gjithashtu angazhon më shumë forcë të kualifikuar në sistemin shëndetësor publik. Nga ana tjetër, ne do të vijojmë rritjen e pagave edhe për 2024, për mjekët e familjes, edhe për infermierët me një mbështetje të targetuar, njësoj sikurse bëmë me mjekët specialistë. Rreth 200 mjek specializant kanë përfunduar këtë vit specializimin. 60 prej tyre do të atashohen në spitalet rajonale me kontratë me Ministrinë e Shëndetësisë, ndërsa 140 mjek të tjerë specialist ku do të garantohen alternativa punësimi në strukturat publike të shëndetësisë ku të jetë nevojshme. Reshjet e dendura të shiut të shoqëruara me erë të fort kanë sjellë mjaft vështirësi në lundrim në portin e Durrësit. Tragedet janë nisur me 5 orë vonesë. Moti i keq që ka përfshirë qytetin e Durrësit mbrëmjen e kaluar ka shkaktuar vonesa në nisjen e tragedeve nga Durrësi drejt porteve italiane. Dy tragedet me nga 750 pasagjerë janë nisur me 5 orë vonesë, njëri rreth orës 3:15 dhe tjetri në 4 të mëngjesit të sotëm. Burime nga kapiteneria e portit të Durrësit bëjnë të ditur se shkak për vonesat në nisje është bërë era e fortë me drejtim veri perëndim dhe deti me forcë mbi 6 ballë. Nga ana tjetër, tragedet që mbrin nga bari janë ankoruar sipas orarit të përcaktuar në portin e Durrësit. Probleme gjithashtu janë pasur edhe në sektorin e peshkimit, ku puna është pezulluar përkohësisht, ndërsa kushtet atmosferike në gjirin e Durrësit janë drejt përmirësimit. Shirat me shtrëngata që përfshin edhe qytetin bregdetar paralizuan përkohësisht flotën e peshkimit, por edhe transportin detar përfshi tragedet që udhtojnë shumë bashkëdhjetar, por edhe shtetas italian dhe të kombësive të tjera. Kapiteneria parashikon që dita e nesërme do të jetë me mot të mirë dhe si pasoj dhe me det të qetë dhe të lundrueshëm. Si pasojë e motit të keq në njësinë administrative e Bërdicës në Shkodër, rreshtet e konsiderueshme dhe breshëri në orët e para të ditës së sotme kanë dëmtuar prodhimet e fermerëve. Në orët e para të mëngjesit të së mërkurës, një stuhi breshëri ka përfshirë disa fshatra të njësisë administrative Bërdicë në Shkodër. Dëmet janë të konsiderueshme në të mbjella, Pemtari dhe Vreshta. Fermerët kërkojnë mbështetje nga institucionet, pasi kjo është një fatkeqësi natyrore. Nga ora 12:30, dhe ka ora 2, këtu afërsisht logaritet me tahminin ton, që i kena i farë një shpënijet, të 200 mm shimë. Ka përmytje në shtëpia, ka përmytje në bimësi në bimë të arabe, gjithë strukturat janë të njoftume, edhe bordi i kollimit. Kultura kryesore që përmendimin ton, si bëjë që jena këtu, është gruri i cili dëmtohet sepse e ka rafshun shumë ngastra. Ata që janë kanë zhvillume, i ka me i fjallë a dëmtu prodhimi. Edhe perimet që i kanë mjallë fshatartë, se dojnë me jetu, edhe ata i ka dëmtu në masën maksimale. Mira është po sensibilizu çdo institucion dhe t'ju vinë nimi. Që është 12:30 natës, këtë breshën kokë, nuk është këni alo. Këtë vit, kjo është herë e dytë që kushtet atmosferike të përketsuara brënda natës kanë sjellë dëmën e të mbjellë dhe prezencë ujë në disa hektar tokë. Disa prej akseve rrugore që lidhin fshatrat me qytetin e Gramshit janë dëmtuar, ndërkohë si pasojë rreshjeve të dendura të këtyre ditëve të fundit. Rreshjet e këtyre ditëve të fundit po sillin ndëmtime të infrastrukturës rrugore rurale në rrethin e Gramshit. Akset rrugore të katër njësive administrative të fshatrave të tyre që i lidhin me qytetin e Gramshit kanë patur rëshqitje të dherave. Bllokim të tyre për 2 deri në 3 ditë dhe kalimi i automjeteve është bërë tepër i vështirë. Pak ditë më parë 50 vizitor nga Tirana që donin të shkonin në ujvarën e Sotirës, që është një nga 18 pika turistike në Gramsh, nuk kanë mundur të mbërrin në destinacion për shkak të daljes së porrojt nga shtrati. Banorët dhe shoferët të autobusëve thonë se kalimi është bërë tepër i vështirë. Ne është tepër losme, rruga tepër amortizuar, gjithsesi vujtet dhe problemet tona asjer nuk kam pasur të sosur, ma e vegla dhe varrit me vete. Punojmë, apim rrugën, apim trashen, që çdo ditë nga ditë në ditë shembet, rëndet, edhe turizmi ka filluar normalisht, por ikin me ajvan, në kem, me foristrada, kështu që shërbimi publik, autobuzi për ne po ja shkot fare. Rruga jonë është veçantë, është për turp, ka po bën 12 vjetë që nuk kam vendorë fare. Shumë vështirë është, po pse? Po është dhe prishur, copa. Punojësit e bashkisë kanë zbritur në terren dhe kanë nisur punën për hapjen e këtyre segmenteve rrugore që janë më problematik, me qëllim normalizimin e situatës për kalimin e automjeteve.
Qeveria e Kosovës ka miratuar projekt ligjin për ratifikimin e marrëveshjes për statusin dhe funksionet e Komisionit Ndërkombëtar për personat e zhdukur. Qeveria e Kosovës ka miratuar një projekt ligj që mundson nisjen e procedurave për anëtarësimin e Kosovës në Komisionin Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur me Selin Hag. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti gjatë mbledhjes së ekzekutivit këtë të mërkur tha se adresimi në këtë komision do të rrisë mundësinë e bashkëpunimit rajonal për procesin e zbardhjes së fatit të personave të zhdukur. Çështja e personave të zhdukur me forcat luftës në Kosovë është një çështje aktuale dhe permanente deri në zgjidhjen e plotë të saj. Temë prioritare e cila do të vazhdoj të adresohet edhe më tutje si çështje e natyrës urgjente. Miratimi i këtij projekt ligji sot është i një simbolike të veçantë dhe gjithashtu i një rëndësie të madhe. Jo vetëm për faktin që jemi në prag të shënimit të 27 prillit, dita e personave të zhdukur me dhunë gjatë luftës në Kosovë, por është edhe në vazhdim e iniciativave të konkretizuara së fundmi si në procesin e liberalizimit të vizave, ashtu edhe në procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës. Si pas të dhënave zyrtare të institucioneve të Kosovës, 1617 persona konsideron të zhdukur me forcë, që nga lufta e fundit në Kosovë më 1998-1999. Komisioni Ndërkombëtar për Personat e Zhdukur është një organizat ndërkombëtare, por nuk është pjesë e sistemit të Kombeve të Bashkuara. Mandati i këtij komisioni është që të ofrojë bashkëpunimin e qeverive dhe autoriteteve të tjera me synimin e zbardhjes së fatit të personave të zhdukur. Në luftën e fundit në Kosovë janë vrarë mbi 13.000 civil dhe mijëra të tjerë janë zhdukur kryesisht shqiptar. Tre avion luftarak rus kanë fluturuar sot në hapësirën ndërkombëtare mbi detin Baltik. Tre avion luftarak rus me pajisjet e transmetimit të fikura janë gjurmuar në hapësirën ndërkombëtare mbi detin Baltik. Forca ajrore gjermane ndërkohë bëri të ditur se së bashku me Britaninë kishin dërguar avion Eurofighter për të identifikuar dy avion luftarak rus Su-27 dhe një IL-20, ndërsa publikoi disa pamje të avionëve rus. Avionët rus shpesh fluturojnë nga Rusia për në Kaliningrad dhe kundërta, çka do të thotë se ato shpesh kalojnë mbi rajon, hapësira ajrore të cilit patrullohet nga aleatët e NATO-s, pasi Lituania, Letonia dhe Estonia nuk zotërojnë avion luftarak. Washingtoni është bërë shteti 10 në Shtetet e Bashkuara që ndalon shitjen e armëve të zjarrit. Guvernatori Jay Inslee nënshkroi një projekt ligj që ndalon shitjen, prodhimin dhe importimin e armëve në Washington, duke e bërë atë shtetin e 10 të Shteteve të Bashkuara që zbatojnë ndalesë të tillë. Në një postim në Twitter, Inslee tha se Washingtoni nuk e pranon dhe nuk do ta pranojë dhunën me armë si normale. Ndalesa e shitjes së armëve sulmuese, projekt ligj ynë për miratimin e kërkesës së trajnimit dhe periudhën e pritjes dhe ligji për përmirësimin e përgjegjësisë të prodhuesve dhe shitësve me pakicë do të shpëtojë jetë, shkroi ai. Në 19 prill, dhoma e përfaqësuesve e shtetit miratoi ndalesën e shitjes së armëve sulmuese me 56 vota pro dhe 42 kundër. Sipas këtij amendamenti, prodhuesit të armëve do të lejohen të shesin inventarin e tyre ekzistues që ishte në magazinin e tyre para 1 janari 2024. Shtëpia e Bardhë tha se ky hap do ta bëjë shtetin më të sigurt. Presidenti Joe Biden lavdroi udhëheqjen e guvernatorit të Washingtonit, Jay Inslee, dhe liderëve legjislativ si dhe mbështetësve e zyrtarëve të zgjedhur që luftuan për vite të tëra që kjo të bëhet realitet, tha zëdhënësja Karine Jean-Pierre në një konferencë për media. Ndër shtetet e tjera që kanë ndalur armët sulmuese janë Kalifornia, New Jersey, Connecticut, Hawaii, Massachusetts, New York, Delaware, Washington DC dhe Illinois. Biden prej kohësh ka shprehur mbështetjen e tij për ndalimin e armëve, ndërsa Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të përballen me dhunën e armatosur. Orkestra Simfonike e Radio Televizionit Shqiptar do të dhuroj për publikun koncertin e radhës, i cili do të mbahet ditën e premte në qendrën kulturore të Katedrales Ortodokse të Kryeqytetit në orën 19. Notat e veprës koncert për piano dhe orkestër, shkruar nga kompozitori mirënjohur shqiptar Cez Zadeja, së bashku me veprën e kompozitorit polak Frederik Chopin, Andantes Pianato dhe Grande Poloneze Brillante, gjithashtu simfonin numër 3 të kompozitorit finlandez Jan Sibelius, do të jehojnë në koncertin e radhës që do të dhuroj Orkestra Simfonike Radio Televizionit Shqiptar në ndirigjimin e mjeshtrit Bujar Lapaj. Repertori është nga tre kompozitorë që përfaqësojnë tre shkolla nacionale. Chopin është romantik kurse Sibelius, Sibelius është
është post-romantik. Vepre Zades është muzikë realiste, të cilat temat e kësaj këngë tinglojnë, po thuaj se gjithë Vepre Zades, po këtë koncert tinglon Shqip. Veçantia e përzjedhjes së kësaj vepre shqiptare qëndron në faktin se koncert për piano dhe orkestër me autor Çes Zaden përkon me 55 vjetorin e krijimit dhe interpretimit për herë të parë nga pianistja Nikoleta Nako dhe dirigjenti Roland Çena. Pas afro 5 dekadash, në këtë përvjetor, kjo vepër madhore e repertorit shqiptar do të luhet nga pianistja virtuoze estoneze Irina Zaharenkova. Kemi një soliste shumë të mirë njohur nga Estonia, Irina, e cila e veçante këtij koncerti është që ajo do të luaj koncertin e Çesu, që besoj, nuk e di sipas aq sa di unë, është herë e parë që luhet nga një huaj. Albanian composition that was kompozimet shqiptare janë diçka e re për mua. Nuk kam dëgjuar më parë për këtë vepër. Uroj të gjej inspirim nga të gjithë muzikantët e orkestrës, sepse është muzika e tyre dhe ata e njohin shumë mirë. Uroj të sjell diçka të re në mënyrë që të dalë një koncert i bukur. Koncerti do të luhet për publikun të premten më 28 prill në orën 19:00 në qendrën kulturore të Katedralës Ortodokse të Kryeqytetit. Familjarët dhe miqtë kanë kujtuar mjeshtrin e madh të përkthimit në gjuhën shqipe Robert Schwartz në 20 vjetorin e ndarjes nga jeta. Le ta kujtojmë ashtu siç ishte, i thjesht, me të mirat me të qiet e tij, pimi got Calvados për kujtimin e Timetit. Një pije Calvados me Robert Schwartz në mungesë të tij në 20 vjetorin e ndarjes nga jeta, familjarët, miqt kanë kujtuar dhe kanë pirë pijen e preferuar të mjeshtrit të madh të përkthimit, përkthyesit të letërsisë moderne në gjuhën shqipe edhe në vitet kur ajo dukej e pamundur. Ai ishte njeriu që tentoi ta bëjë si njohës i shkëlqyer i gjermanishtes, pasi kishte edhe një gjysh austriak, duke i sill letërsisë shqipe tituj dhe autor të mëdhenj gjerman dhe botror, që ndriçuan dhe shënjuan ndërgjegjen kolektive në prag të rënjes së komunizmit, si remark me romanet Tre shokët, Harku i Triumfit, Asgjere nga fronti perëndimit, Shkëndija e jetës, Obelisku i zi, apo Poezi dhe balada nga Goethe, Çifutka e Toledo dhe Francisco Goya të Leon Feuchtwanger, Arturo Uy, Nëna Kuraj dhe fëmijët e saj, opera për tre grosh, e një sër dramash të tjera nga Bertolt Brecht, apo Nderi humbur i Katerina Blumit nga Heinrich Böll, poezi nga Henrik Heine e të tjerë, duke u bërë bashk në Qendrën Kombëtare të Librit dhe Leximit, duke parë edhe ekspozitën e çelur për Robert Schwartz me foto nga Roland Tasho. Robertin e kam njohë të fond, se kam njohë të Tiran kur punon të shpi botuse. Dhe atëherë u hapë fjala për cenca me prantëmi, si Harku i Triumfit, Asgjatri nga prantëmi, Shokët. Edhe gjithë sulmonin Bertin, sigurisht a ishte një njëri e uridit. Ishte interesante me nëjme Robertin, se një gjojë diçka nëryshe për një botë nëryshe. Gjithmonë përfitoje nga e. A që janë një njëri që fliste shumë pak, e një gjonë të shumë. Kur punoja në gazetë, fillimet e mija, isha vetëm 20 vjeç, një ditë bie telefoni dhe dikush ishte një zë për te i cili më foli shumë ashpër, sepse ishte shumë i mërzitur, sepse unë i kisha botuar një cikël përkthimesh, por që nuk isha vendosur në fund të emrin e përkthyesit. Ishte Robert Schwartz, ishte i shqetësuar për mënyrën se si ishin botuar ato poezi. Kemi punu bashkë në radio disa vjetë, pasaj kemi punu edhe në shpibotuse disa vjetë të tjera. Bërdi ka që njeri që rralë, do të në një manqëri, dashëri, kishte gjitha, kishte knesi, të rrishe me Bertin edhe të flishe për punë, edhe të pje një kafe, edhe për gjëgjitet, ishe shumë i kënsu. Emri i Bertit është një port që e hapë, do më thënë, kjo është tërheqje, një joshje për lexuesin e me i Bertit. Tu kemi mbritur në fund, faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.